Mu djalin erdhën më morën në shtëpia gjallë. Dhe më prunë të vdekur. Nga një shtet kriminalësh që ka fut në përburgje njerëzit të pa president. Fare, njerëz këtë, vishkave me të lukma dhe futi polis. Ati, djalin tim e ta kam dhanë gjallë, ose mos e mërë që djalin tim nga shtëpia ti. Unë të kërkëj që të gjithë e vërteta. Unë nuk e lënë këtë punë deri sa, deri më Strasburg. Ate e kanë vra me vetë ato. Për të bonë, për këtë bonë këtë punë, me mëllë mërën mu. Ka 20 vjetë që mu më ka fusë në tokë kështetë, deri më sotë. Më bonin dhe këte, hera funë një gjallim, tha, bapë, tha, mësë mërzitë, se unë të dalë. Unë kam qenë në spital, faktikës, ka një vitë, më gjënë në nëndrejëse, dhe nga më kapin nga zemra, nga është të gjënë më kapin nga zemra, dhe mu më fëkun, herën e parë më kërkun në milot, mu, prekuria, edhe gjukata më thonë, në jetë 15 milion në e tha, pare, shqit i prishim letat të bëjmë djallin këshpia, të lirëm djallin, të bëjmë djallin. Mirë, thash, po, së që këtë zotë thash ju, për të liru i djallin tim, thash, palek, unë s'kam pare, thash, të shesh shpin. Kanë ratë 5-6 vetë shokët e ti s'kanë janë burë, kanë pi kafe gjekë tukë, ne, shumë të komit kushëm, djalli ur, djalli mirë. Kanë ardhë dhe shefi burgut, atë janë ato, kanë ardhë dhe shokë, i pranova haqë, thash, pësi, edhe, ato të pjallit me të mirë amë fulanë për djallë. A i s'ka pas me jetë mendore, të ashtë jeto për të shfaqës vetën e vetë, për të jeshtë barë vetës, jelen të vdekën gjithmonë. Gjallim është dënuar për plagosje. Për plagosje milot, ke bingo. Unë kërkej ti të mdallë e vërteta gjallit tim. Si ka ndalë. Ti kur si e zoti për ta mojë gjallin tim burë. Ashtë të te, a të se mu se mërë ke shpia, pëse ma mërë ke shpia mu gjallin tim. Kam 2 vjetë, nuk e gjitha të prapë të gjallë. Në burë, kërkoj vetëm drejtësin. Me gjithë, që parë është banë, që parë është ndalë, pëse ka ndalë. Ka zhënë, asë ma shumë. Fjallën si kur kanë ardhë, kanë thonë si, aj, ka qënë mrena, ka dalë për 10 minuta, ka foli telefonat, tot, e ka hy mrena. Si bëhët ajo kur aj më burgë, mjullë dera edhe dele hy prapë. Më shpjegoni, mundët ma gjeni këtë zhënë, dëbërtetën, shumë ma, për sharë, kush e vrau, se vetën nuk e ka pas shumë vetën për mu vrau. Nuk e ka shumë vetën, se e ka ditë. Menjen, si ka pas. Deri sa njëri ju është marrë në burg, dhe delin nga burgu, nga dera burgut myllët. Nuk hapet për 10 minuta, kur as i lloj personi tjetër nuk është aty, i roje, ku të dihun, se shfarë. Kurse versionet që japin ata, se ka një shmene, ka qenë njëri këtë normal, njëri shumë i qetë, i nëllë e fatkesi që i nëllë, edhe shteti e boni edhe që sot e pronë të dekon shpijë.